Takohemi përsëri bashkë në prezantimin e një tjetër projekti nga Orion Construction. River Residence, era e re e stilit urban. Arkitektura moderne, hapësirat e gjelbra, distanca nga rrugët kryesore dhe statusi i rezidencës janë element që bëjnë diferencën. River Residence ofron ekspozim maksimal, teknologjia avancuar, zonat e gjelbra dhe mjedise rekreative, infrastrukture plot rrugore edhe me ndriçim, mundësi parkimi me 2 kate në tokë, aksesi me njëhershëm në bulevard dhe në ogorin e brendshëm të rezidencës. Ndodhet në një nga zonat kryesore të kryeqytetit, buz bulevardit Migjeni dhe bulevardit Jeanne d'Arc, ka akses me njëhershëm në unazën e madhe dhe të vogël të qytetit. Kjo zonë ka një potencial të jashtëzakonshëm zhvillimi. River Residence, era e re e stilit urban. Përshëndetje, mirë se erdhën me sinë në këtë evening diaspora. Bashkë me kolegët e mia, Daisy dhe Ina, ju urojmë një mbrëmje të këndshme. Sot kemi një temë interesante, ku ka qenë edhe një javë shumë e këndshme, ku ka qenë edhe Shenjtë Valentine për të dashuruar ata që duan të shkruajnë për shumë gjëra të tjera. Pra, të flasim pak si ja kaluan vajzat për këtë Shenjtë Valentine. Dhe do flasim edhe për udhimet, ku është vendet e bukura për të udhëtuar për këto... Romantiket. Dhe vende romantike për të udhëtuar, pra përshëndetje vajza. Përshëndetje. Shukurit të qeshura. Shukurit të qeshura. Në ardhi me leg më në fund. Okej, nuk e di. Te me dashuris. Ma më duket me vështira, Dezin, do shta për ty është me leta. Shiko, do diskutojmë ato jemi pro apo kundur ti, shë Valentinit famshëm, po... Pak në është i temë relaxuse se kemi shumë pak të ngarkuar nga java një javë me këto problemet emigracionit e tjerë. Shë Valentini, unë kujtoj që kur kam qenë e vogël, që fmi në shpi me prindit e mi, që të gjë jashtë në rrugë, që fesoj Shë Valentini, ma dhe i themë bëjt e mi që duat i bëjt mami një dhuratë, se dhja që ishte fes që... Dhe më thotë që rrugë mundë është e apështi dhuratën mamas të ndë, po duhet ke prasu që është me disë, ishtë të qka e vështi për mua, dhe ma të i pëndisht asë i përjashtuar, që më vëni padrejtësisht, padrejtësisht shumë e madhe. Me kalime e kohës, atere e kuptova e gjova dhe historinë e priftit të famë shumë atere me qiftin që u flijuan, u dojgjë, nuk e di si ka qenë historia reale, se nuk pëmë kujtojët anë, se nuk jam shumë romantike dhe unë si natyrë. Asë të kam festuar ndonjerë, edhe asë nuk besoj që kam për ta festuar ndonjerë. Dhe me thënë, jam lidur me dashurime, bashkëshortin tim, jam e dashuruar shumë, ja kam marrë atë gjithë gjën e mirë dashurisë, po që kjo festa e 14 shkurtit më duket pak si, nuk e di, së po pëlqenë shumë. Nuk e di që të them. Elisa me depresion. Po, pra, Atina, ishim në depresion, të nashtova akon shumë depresionin. Kërsa unë them, të duash është shujnore, të dashurosh është shbuajtja, njëse me këtë shpreje. Dhe festit dashuris ka njërës që festojnë shumë bukur, sepse ka njërës që duan shumë njëri tjetrin, i dërgojnë lule të dashurës vetë, ose gruas vetë, ose bashortës vetë. Ka njërës që janë shumë të ftohtë në këtë drejtim, thonë, ama se qa feste është kjo, që e marin shumë izi ato i feste. Unë e kam pas festuar shumë për para, po tani ka jetë ca vite që nuk po festoj ma. Me gjithë se kemi marrë dhe durata për Shën Valentinin, nuk në kanë munguar, po...
U mendoj që ndoshta dhe ndonjëherë janë edhe fillimet ato që duhet të impresim njëri tjetrin, po ku kalon edhe një kohë gjatë çatë shtosh ndoshta dhe në dashurinë, nëse ti je i lumtur një kohë gjatë. Okej, ne i marrim ato lulet, po gjithsesi nuk është sensh wow, shkoj te shtëpia dhe them që Unë këtë mendoj që, domethënë, kur është festa e Odesi, kur është festa e Shën Valentini, besoj që është e mjaftueshme aty deri tek një lule, tek një buqet me lule. Këto dhurata pastaj jo pse s'duhen dhurata, patjetër. Mos të lokalizohet, mos të bie, domethënë, të vendoset vetëm për Shën Valentinin. Ti gjithmonë, domethënë, femra duhet trajtuar, duhet tani po kërkon 12 muaj të vitit. Gjithmonë, gjithmonë pikërisht, do kjo ndaj më duket një si hipokrizi që duhet pres 4 ditë shkurtit tani që të marr një. Jo, ne themi 4 ditë shkurtit është ekstra, pra diçka më shumë, më prak më shtrenjtë. Shiko, e di se kjo që tani na shumë përpara vite dhe ne ku kemi qenë në fillim fare kemi festuar shumë se ishte asnjëherë nuk naqeshim se gjithmonë kanë qenë edhe restorante më mira kanë gjetur gjithmonë shumë të rezervuara, hotelet më të mira ishin të mbyllura me kohë, domethënë që ti po të gjeje ndonjë dhomë ishte fat, domethënë në një pikë turistike, po. Do të thotë që gjithmonë ka qenë ajo zhurmë, ajo kaloi më mirë ditë zakonshme. Kështu që ndaj dhe mua më është venitur pak ajo e, po që tematikën e ka të bukur. E ka shumë të bukur, sepse njerëzit që duan kanë brenda vetes tyre kanë mirësi. Njerëzit që vlerësojnë një femër ose në të kundërt femra që vlerëson mashkullin e vet, sepse dashuria është reciproke, një marrëdhënie dashuria është reciproke. Martesa, vetë martesa është interes, sepse gjithë martesës ti krijon një familje, krijon çertën tënde, vinë as dhe fëmijët, ato janë gjërat e Zotit, se ne mbi Zotin nuk mund dalim dot. Dhe ka shumë gjëra, por unë duhet të them që shumë shoqet e mia kanë marrë dhurata shumë të bukura për Shën Valentinin, e kanë festuar shumë bukur, kanë shkuar për hotele, diçka më ndryshe, jo sepse shtëpia, sepse gjithmonë të bëhet monoton. Njeriu ka nevojë të ndrojë ambientin, se vetë seksi në njëjtën mënyrë bëhet monoton ose në njëjtin vend. Tani po flasim se unë jam artiste, flasim në mënyrë të shfrenuar, falni për fjalorin, po. Nuk e di, unë kështu e konceptoj, është diçka më ndryshe. Po ne do ta dim edhe pra është nga është e vërtetë nga ana e artistit, sepse ne prandaj Dezi jemi pak si strikte, nëse Dezi siç e di është avokat, unë jam financiere dhe i shoj pak gjëra pak më të ftofta. Është shumë e drejtë. Ju shikoni gjërat më të ftofta, po ju jeni më të nxehta në kratë. Unë besoj që kjo që tha Ina është shumë e rëndësishme, monotonia është vrasare për një marrëdhënie. Domethënë, gjithmonë po ta vësh re, fillojnë marrëdhëniet në fillim me një djalë dhe një vajze, kur orëzohet, finalizohet, fejohet, martohet, bëjnë fëmijë, dhe duket sikur aty mbyllet cikli. Se i kap monotonia, pastaj se fëmia është do 90% do impenjim, më thënë ti mos them 100% sa 90% se ti s'ngel nuk po vetëm të ndërtim. Mi po aty duhet forca që dhe me thënë të mos kalojnë monotoni, se ndo njerë, se nuk është të thënë pse ke fëmijët të mbaroj jeta, po ti është pa kreativit, jo. Kesh mundësi. Aty është jeta me bukur, po duhet ti balancosh edhe pikërisht, edhe ti japesh edhe kohët pa partnerit, edhe pse duhet fëmija kërkon gjithë kohën tënde, pra dhe mendin tënde, e duhet të balancosh. Edhe aty në rol edhe familjarët, dhe me thënë që ka nevoj që ta ndimojnë pak çiftin, në bajtën e fëmijës, fjala bia, po në punë të shtëpisë, atje të përditshme që zonjat mos rritë mere, gjithë këmë në punë të shtëpisë dhe në darkë, nuk ka fushit rinë këmbë, jo të dalin për në dejt me burin, që dalin tani një darkë romantike jashtë, të kuptan. Kështu që besoj që ishte shumë me vend kjo që Ina tha, që monotonia është zhvrastare. Edhe sidomos unë jam natyrë vetëm në marrëdhënien time me bashkëshortin tim, po në përgjithësi në jetë, edhe në punë, edhe në shoqëri, monotonia mua më paralizon. Do të thënë gjërat monotone të përsëritura më është e nevojshme që të ndryshosh diçka, po, mund të ndryshosh gjëra. Këto gjëra janë edhe janë natyrë që i thyej gjërat. Po patjetër edhe unë dua diçka tjetër ndryshe, dua diçka më të shfrenuar, dua të dal nga vetja ime, mos të jem unë ajo me komplekse. Edhe pjesën tënde të shikme, mos të jem komplekse, mos të jem me anën e artistit. Unë ta thash, të duash është hyjnore, të dashurosh është vuajtje. Kupton, ka njerëz që dashurojnë dhe nuk e marrin kurrë të dashuri, ose ka njerëz që thyen shumë dashuri dhe nuk festojnë asnjëherë Shën Valentin. Unë po marr prindërit e mi, unë kam parë ndonjëherë bëjnë Shën Valentin. Klas, si prindërit e mi ka shumë të tjerë, sepse ata e quajnë detyrë jetën bashkëshortore, kanë bërë fëmijë, i kanë shkolluar, i kanë rritur, janë bërë gjyshur, i kanë bërë detyrat e veta dhe janë me një mentalitet tjetër. Sepse kam parë ndonjëherë babain tim ti marrin një buqet me lule nënës time. Dhe nëna ime është një grua intelektuale, ka qenë profesore gjithjetën.
nuk vin nga një stres, duat të në mesatare. A e mesatare. Shim ajo sepse ndoshta ata të shurin e kanë shumë të madhe, ndoshta ajo ja lule. Tanë dashurin e madhe babai im nuk ditë ke shpër në një nënës time, ti thoj mos e kam lënë një herë, ti thoj të dua ose të bëj gjithmonë ajo natyra e fortë. Ndoshta ata të shëra, e kupton po si ti më thjesht ja ka thënë mos e kam lënë një herë, ta marrim me tirë sa për gdhëli. Kanë atë natyrën strikt sepse shqiptarët e kanë shumë për brenda atë anën maskullore atë që janë maço në marrëdhënie me gruan e vet, me familje, me fëmijët e vet, me çdo gjë. Kanë atë autoritetin baballarët tan. A mendon që ajo është dashuri pak më fort se sa të jesh në? Nuk mendoj që dashuri është më fort. Nuk mendoj sepse në kufrastën ime, në ai brezën e nëstime janë përshtatur këtyre lloj dashurive. Unë nuk i përshtatem dot kësaj lloj dashurie. Kupton, nuk del dot nga vetja ime. Unë dua për kujdesje, dua dashuri, dua për gdhëlje, dua vëmendje. Mua në momentin që mua humb vëmendja, mua humb gjithçka. Sepse ka një shumë ka shumë pjesë që nuk e duan ai shumë vëmendje. Jo, unë dua vëmendjen. E dua vëmendjen sepse nuk po themi vëmendje hëngër e pive. Po, kuptoj. Edhe unë këto, e kupton. Vëmendje, po ka njerëz që janë më të ftohtë, po. E dua në mënyrën time. Dua që të përkujdeset dikush për mua. Se gjithë tjetër jemi për kujdesur. Po, gjithmonë. Për të qenë modeste, e kupton. Unë kam kaluar, e kupton, etapat e jetës time dhe lexova një shprehje shumë bukur tani që jemi te kjo te përkujdesi i femrës. Lëzoha një shprehje diku në këto rrjete sociale që shikojmë rëndom çdo ditë, që thoshte një burr gjithmonë do një femër në shtëpi që të gatuaj, të pastroj, të laj, të rrisi fëmijët, të bëj të gjitha, që ti ngjaj nënës ti. Ndërsa kur kjo femra kërkon nga burri vet që ti japi dhurata, ti blej, ke parasysh ti blej vesh, ta shëtisin në përvendë, quhet materialiste. E kupton, është domethënë ata për veten e tyre, ndoshta nuk bëri shumë sens mënyra si e thashë. Jo, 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 është shumë e qartë. Nuk e ka shumë e qartë. Gruan e duan që ti si mamaj që ti shërbej atyre, po ama nëse gruan e kërkon që ti shërbej atyre, quhen kategorizohen materialiste. Po tani nëse një grua punon, nuk ka nevojë për t'i bler, për të shpenzuar për të, edhe në kjo pëse një gjë e vogël është diçka simbolike. Po, është vëmendja, po, është jep atë mision. Kur një femër është shtëpiake, pra, dhe kujdeset 24 orë për familjen, po, për të gjitha gjërat e shtëpisë, është një punë, pra ajo është po, një punë me dy shifte, edhe po, ditën edhe natën, sepse është pa pushim, dhe atë punë nuk shihen. Nuk shihen, bëhet aq shumë punë në shtëpi sa nuk shihen. Pra është punë dyfish, është punë dyfish, pra. Është me fëmijët është punë dyfish, sa 1.5 punë një gruaje që del dhe vazhdon karrierën. Po patjetër. Kjo puna e dhuratave apo të romanticitetit varet edhe me natyrën e njeriu. Për shembull, po flas nga eksperjenca ime personale, bashkëshorti im nuk është fare romantik, nuk ka lidhje fare me romantizmin, nuk di të bëj dhurata. Nuk ka ide fare. Tani mos i gazet që ta këto. Po, jo, s'ka problem. Unë jam ndje hapur, nuk kam fare problem. Sepse buri po do të shikoj thot, ma ka njitur mua se unë i kam gjitha jo, të mirat. Sepse në fillim kur më ka bërë dhurata, mos më kam pëlqyer asnjëherë dhurata të ati. Po pasi të çka ti. Dhe aty është dorëzuar dhe gjithmonë kur kemi festa ditëlindje dhe këto, okej, okay, merri lek, po pastaj u mërzitë, nuk u pëlqen kjo. Po patjetër se do vëmendjen. Kjo është ajo që do vëmendjen, ndonjë dhuratë, ndonjë diçka. E kam pranuar faktin që ai nuk di, e kupton as për veten e tij, as për fëmijët, as për mua, nuk e ka dhe atë pjesë e mbuloi unë atë sektor. Mua më pëlqen dhurata, sido që t'i bëjnë dhurata as dhuratë. Unë për shkak të Valentinit kam marrë një brizolyk shumë të bukur, kam marrë një unaz. Ndoshta nuk kam marrë shumë dashuri, po dhuratën e kam marrë. Të mbushë një farë mënyrë edhe ajo, ta jep atë. Më dhurata më e bukur, gjithë jetën është dhurata kur çuni më bën surpriza. Edhe jam shumë po sepse dashuria e djalit për nënën dhe nënës për djalin është dashuria e parë. Dhe Francisca ka një shprehje shumë të bukur që thon une fleur se për un jour thot e une femme se për toujours. Me një fjalë, lulën e kam për një ditë dhe gruan e kam për çdo natë. E kupton? Sepse lulja vyshket. Po, po. Dhe femra është qenia më e bukur. Ti je femër, je nën, lind fëmijën. Çdo kush lind nga një femër, e kupton? Dhe femra meriton që të ketë vëmendjen, të marrë dhurata, të shpërblet, të dëgjojë të fjalën e mirë, jo gjithmonë urrejtje, jo gjithmonë ta abandonosh femrën tënde për diçka tjetër, sepse zemra thyet shumë kollaj dhe kur lëndohet, momentin që lëndohet, nuk bën më sens, ti mund t'i falësh gjithë botën. Po nuk ka vlerë më. Po nuk ka vlerë më. Unë kështu e konceptoj. Unë personalisht dua shumë vëmendje. Në një lidhje, në një marrëdhënie, unë dua vëmendje, dua jo dhurata, s'po kalim të dhurata, se dhuratat janë o për ditëlindje, se ne e dim tani buxhetin, e dim edhe çdo kush e di vetë se sa e ka hapin e vet në shtëpinë e vet. Po është edhe çik me kulturën. Po është me kulturën. Shumë të theksuara të pjesën e dhuratave. Po patjetër. Pa të cunguar ne. E kemi shumë. Nuk është shumë. Unë te pjesa dhuratave jam shumë e kënaqur, te pjesa
deri tani tek pjesa e vëmendjes, ja nesër tutje unë nuk e di më, e kupton, po deri tani ndjen okay. A dashuria ime? Te dashuria, me thënë të vërtetën, nuk është sa kam besuar ndonjëherë, do thuash pse? E di që do të bëm po këtë pyetje. Unë kam qenë martuar, vi nga një divorc dhe kam shprehur edhe përpara mos të bëhem përsëritur, asnjë ndarje nuk është e bukur. Po. Çdo ndarje ka pasojat e veta, të mirat dhe të këqijat e veta, sepse në një farë mënyre nuk flas për tentime në këtë rast, ka gra që janë të dhunuara dhe mezi shpëtojnë nga kjo marrëdhënie dhe kjo është një ndarje shumë e bukur për atë femër që do të shpëtojë. Ka dhe pasaj ato problemet dhe fillojnë divorce që janë të zgjatura, të stërzgjatura. Por unë personalisht në lidhjen time, unë jam natyrë shumë emocionale. Unë e përjetoj shumë keq. E përjetoj dhe të mirën dhe të keqen. Dhe të këqia, si thash të keqen, se fola dhe u tani sigur. Ja rriteri grim, po e përjetoj shumë keq. Të dy anët e medaljes për mua ndikojnë shumë zemrën time. Po je ndaj edhe artisti e shpreh pak më shumë se sa se është me karakter, është me karakter, se ka njerëz shumë Dezi natyrë më e ftohtë. Unë jam natyrë nuk mendoj që Dezi është, duket. Duket po e ka atë po, pak po. Atë stadin e vet që e mban në distancë gjën e vet. Nuk e di, nuk e di, po... Në dashuri. Dashuria nuk është besoj. Duhet të besoj në dashuri. Nuk besoj. Në qofë se dashuria nuk existon, si kur shuhet diçka shumë e madhe. Nuk besoj, po, unë lutem Zotit që të vijë ai princi Carter, se ndoshta dhe ka ardhur, ndoshta dhe është në listë meje, po që të ma shpreja të dashurin. Mua duhet më japësh atë lloj konfidencë, ose atë lloj force që unë të besoj që ti më do mua, ose unë të dua ty. E kupton? Fjala të dua, ne të dua i themi një shoku. Po. Për shembull, ne mes artistëve u të dua zemra dhe ku flasim telefon. Është bërë jargon. Se unë e kam, unë e shikoj ndrysh dashurinë. Unë shikoj dashurinë që ti duhet ta duash veten dhe duhet ta krijosh parajsën. Po ne po flasim për të dashur veten, sepse ti po nuk desh vetëm të dash njëri. Po ne po flasim një marrëdhënie në çift. Unë nëse unë jap dashuri dhe nuk marr dashuri, kjo nuk quhet dashuri në një marrëdhënie. E kupton? Ose nëse dikush mua më do shumë dhe unë nuk e dua atë, prap kjo nuk quhet dashuri. Ose kur unë jap dashuri pafund dhe shikoj që kam përballë me dikë që është menefregist dhe nuk intereson kjo lloj dashurie, unë mendoj që dashuria duhet të jetë nga të dyja anët, të jepet dhe të merret me të njëjtën monedhë. Po. Kurse dhe të jepet me të njëjtën dozë. Kurse unë jam një romantike e pandrejshme, sepse unë jam rritur realisht me historinë e prindërve të mi që kanë qenë dashuruar dhe kanë pas një histori dashurie pak vështirë në fillim se siç ishin atëherë që prindrit e nuse e vajzës nuk donin djalin, donin diçka tjetër, mos se donin prindrit e mamas time donin që të vazhdonte shkollën pikë së pari. Kanë qenë me shkollë të lartë dhe donin që fëmia i tyre të vazhdonte shkollën dhe kishin primare. Po nëna ime ja u prishi planet atyre, u martua dhe historia e tyre ka qenë shumë e bukur, historia e dashurisë. Unë dhe letrat e tyre i kam i ruaj edhe sot. I kam lexuar dhe i kam lexuar shumë e vogël që atëherë ndoshta nuk i kuptoja, kurse sot i kuptoj dhe domethënë më duken ndoshta kanë qenë historia e tyre dhe më duket mua më e bukur në botë dhe jam rritur dua të them atë lloj fryme. Dhe them sot kur dëgjoj shumë histori dashurisë që janë nga më të çuditshmet, në rrethana nga më të ndryshmet, unë jam gjithmonë me dashurinë. Nuk më intereson se çka ndodh, se mund të ndodhen të shkatrohen, të ndodhin shumë gjëra, po unë gjithmonë mbaj anën e dashurisë deri ku ka logjik, kuptohet, jo deri ku kalon sensi. Deri ku janë disa limite që ruajnë. Ndoshta nganjëherë edhe historia e vrazh nganjëherë është edhe një histori që të ndodh, një njeri që ta ka. Si do të ta thyen diçka. Ose ndoshta kush gënjesh, kush gënjesh. Është shumë vështirë të dashurosh përsëri, është edhe kjo tjetra, e kupton? Unë kam shumë të vështirë, po shumë të vështirë që të bie dashuri. Edhe pse jam, nuk po them se nuk e dua, se unë për desari me një person, e dua të person. Po, që ta shpreh dhe ta them, se unë kam shumë të shenjtë fjallën të dua. Po bau mashkullit të jetës time, se unë të duaj them djalit tim, të duaj them vajzës time, të duaj themi shoqe, i themi shoku, në kuptimin, në jargonin që flasim në jetën e përditshme, por fjala të dua ka shumë kosto dhe ka shumë pesh. Po që ta mbaroj pak mendimin tim se më mbytët me dashuriu të dyja, ka thënë unë çik si romantike. Mela shumë dashuruar se unë. Ka thënë pak dhe unë si romantike që jam. Gjithmonë debatoja me shoqjet e mia kur ishim të vogla në gjimnaz. Se gjithmonë mendonin që atë personin e jetës time, se flasim për vitet 2004-2005, që kishin, po evoluonin gjërat, ato nuk ishin siç ishin vitet përpara. Kishin filluar këto jo makinat e bukura, jo të kishte shtëpia, kishte, më thënë, puna e materializmit ishte futur goxhan treg.
Është gjithmonë ka qenë gjithmonë ajo. Përse unë isha me atë të dashurisë, kupton që para dashurisë nuk më intereson fare se çfarë ka, do të thënë bukë dhe krim dhe zemër. Dhe këtu dhe gjithmonë debatoja realisht. Kemi qenë tre shoqë të ngushta dhe gjithmonë, jo, po spati këtë nuk më intereson se si është si fizik apo si a kam dije unë për atë person apo jo. Gjithmonë iritohesha, se thoya jo, nga që duke parë modelin e prindërve të mi, që do të thënë sa shumë donin, sa fort donin ata njëri tjetrin, edhe të shprehu gjithmonë në dhe të them të drejtën, nuk më ka zhgënjur intuita ime, ndoshta është çështje fati, se dashuria në njëri është çështje fati, se në njëri në kohën e dur, në momentin e gabuar fjala bie apo në momentin e që nuk duhet t'jesh. Të treja kemi pas histori dashurie, deri tani un kam qenë ajo që kam pas pak më që më ka shkuar mirë, dy të tjerat nuk kanë shkuar shumë mirë. Besoj që ose çështje fati. Ose çështje fati, po nuk duhet menduar. Edhe si injekton ti dashurinë. Nuk duhet menduar vetëm dhe nga ana materiale. Nuk dua të bëj atë moralin tani që zotish materialist, se njeriu në fund vetë fjala martesë është interes, dezin kanë parë dakord me këtë situatë. Edhe ti që e ke marrë atë djalin, e ke marrë familje intelektuale, është me baba ginekolog, mjek, po jo, çfarë është? Po sepse edhe ti ke bërë zgjedhjen e dur, ke marrë një djal të rritur në një familje të shëndosh. Ndoshta jo. Brend për brend atë dhe ke zgjedhur. Jam lidhur me tim shoq, ai ka qenë student, se unë nuk ka pas asnjë gjë. Po vjen nga një familje shëndosh. Që unë kam atë që do, nuk do bëja dot kur, do bëj asnjëherë. Unë mendoj që ti si njeri duhet krijesh atë parajsën tënde, edhe duhet lejosh njerëz të tjerë të hynë brenda. Jo, parajsa krijohet me dy veta, sepse ti parajsën e krijon, por nuk të duket asnjë të tjerë. Ndoshta për ta nuk jam zhgënjur, sepse gjithmonë ja lë vetes, qoftë dua diçka, gjithmonë nuk kërgoj nga kush. Gjithmonë dua ta bëj vet. Dua të bëj happy vetin, dua ta bëj kënaqur vet, e bëj vet. Dua të blej lule, e bëj vet. Edhe kjo është gjë e rëndësishme, kjo është. Okej, ti do vetëm thënë njeriu kur flas të gjithë duam veten e tyre, duam më shumë nga çdo gjë në botë. Po ndonjëherë njerëzit lodhen nga të bërit e vetes vet. E kupton ti pretendon që dikush të vi të bëj për tyja. Dhe kjo është shumë e bukur. Un mendoj që nëse ti nuk duhet të zhgënjur në jetë, është të mos presësh nga kërkosh. Do të thash pak harsh, pak e... Jo të presësh nga... Ti përse martohesh? Njeri jo duhet të presësh. Duhet të presësh, prandaj ti martohesh. Vetë fjala martesë është interes. Ta duash njëri tjetrin deri në vdekje, ta duash njëri tjetrin në smundje, në mundje, në çdo lloj gjëje. Mos ta braktisësh njëri tjetrin në momentin e fundit, premtimet që bëhen, betimet, betimet që bëhen. Megjithatë, shumë e rëndësishme kjo që thot Mirela Ina, që femrat sot do ishte shumë sidomos flasin për gratë Shqipërisë në Europë dhe në botë. Kanë ecur gjërat janë vite dritë larg nesh, po flas për shoqërinë tonë, si shqiptar që jemi akoma jemi në tranzicione, ne s'kemi dalë nga tranzicione. S'kemi përdalë asnjëherë. Edhe siç kemi thënë në emisionet e tjera që ke fshatra në Shqipëri që as internet nuk kanë, as libra nuk lexojnë, janë në terr totalisht, nuk kanë. Një femër që të realizohet të shkollohet, se shqyrë zotit të arsimi është falas, arsimi publik është falas, që të arsimohen, të ledzojnë, të apin mëndjen, të punojnë, që farë dolloj punët, i mentaliteti që nuk punoj kamarire se është turp, se në Shqipëri nuk punoj kamarire se ishte turp, në një kohë që një student është shumë mirë të punoj kamarire, se punojnë në komunikirë, po, ndërton vetën e vetë, një rëqirë raport në ardhënjën me klientin, me personat, që ti arin të flasësht, të komunikosh, të njohësh natyrën njerëzore, përveç përfitimit material. Kështu që kjo është gjë më e rëndësishme që një grua të realizohet. Ndoshta është pak e vështirë për individin. Ato gjëra vetes, mua, po. Por nuk është fare vështirë, saqë nëse ti futesh në atë lloj mënyre, ti ke gjëra shumë të thjeshta. Ti je zonja e vetes, ti bën gjitha vetë, nuk ke nevojë. Ato që ty partneri yt i bën për ty, ti ke qershi ambitor, ti shijon. I shijon tamam, se e shikon vërtet si një mendim, si një përkujdesi që bën për ty. Po në momentin që ti nuk bën asgjë dhe thjesht pret çdo gjë, edhe gjërat që ti ke ndonjëherë këtyre kjo kësaj kategorie të grave mund t'i duket sikur është bërë diçka e madhe. Shumë gra që presin aq shumë sa nuk din edhe ç'a duan. Po. Do t'i keni çikë mentalitetin që burrave nuk i bëhet dhuratë, vetëm grave i bëhet dhuratë, se edhe unë për shembull i kam bërë një dhuratë të vogël dhe po me qeshte, i kam bler një mag, se quhet një filxhan. Një filxhan të vogël, edhe tha, unë ka bler tha lule, ti filxhan, tha,
Dhe tha që lule tha në pas një jave, filxani... Kurse të gjajnë në gjithë të mështë, filxani më bjerë nga duart edhe iku dhe filxani. Pra, unë jam bërë asi gjë, unë jam ajo, gruaja që presë, unë jam femër. Edhe unë s'kam bërë asi gjë. Unë jam femër, duhet më bëjë durata. Më të bëjë durata për ditëlindje, po, i kam bërë durata për ditëlindje, apo për viktori, po. Unë kam bërë durata zemrën time, që kështu është më rëndësishme me zemra, se sa. Lule mësoj dhe mua, shumë bukra ishin ato lulet, po. Dhe edhe këta lulet, për shembull, unë nuk i preste mi bjerë burri lulet për çdo dy javë, shkoj i blej vetë. I blej vetë dhe mbaj. I kënaqesh me vetë. Po. Shiko, po, të realizosh, po. Për mua njerësh, e di pse ina më tepërnisë me mentalitetin e Shqipërisë, them prap. Më thënë që kur gruaja krijon pavarësi, që mund t'ja realizojë të gjitha gjërat e vetes vet, vetes saj, për mua është gjë shumë e mirë dhe duhet futur pa kënaqësi. Dhe kemi bashkë që fëmijë. Pra, i kemi, jemi shok, jemi shok të mirë dhe ndoshta edhe kjo ka e keni kaluar atë provën e çdo lloj gjë dhe gjithmonë keni bashkë. Do diçka për vet. Kush ta bën me mirë? Rrof dashuria, po e mirë bëj vet, po. Rrof dashuria për ju. Dhe më pëlqejnë shumë lulet e freskëta, edhe asnjëherë nuk të rri në shtëpi pa lulet freskëta. Pra çdo ditë ka energji pozitive. Po. Se e është era diçka shumë shumë e interesante. Po, Zoti më ka bekuar Zoti që vërtet nga një burrë që është romantik dhe nuk di të bëj komplimente. Ai mëste. Po kam çunin tim, djalin tim që sa herë që bëjmë gati dhe sot kur bëhesha gati për emision, po më shikonte me ca sy të qeshur të dashuruar kështu. Tash o Zoti më atë. Nuk më intereson shumë komplimenti i bashkëshortit tim tani, se kam djalin tim, më mjafton. Vetëm sytë ti pa thënë që sa ishi i vogël nuk mund të shprehë shumë, po e kam marr mesazhin dhe jam. Plus që shkon nemi femrat forta, dhe unë besoj që një femër e fortë nuk ka nevojë shumë që ti thon sa e bukuria apo sa e mirë. Ja. Është e vetëdijshme. Femra sado e fortë është aq e brishtë, është e kupton sado. Është e vetëdijshme. Sa mund të dukesh femër fortë. Unë mendoj që njeriu të duhet të doj pa kushte. Po. Se nuk gjithë njerëzit nuk dinë të duan. Të duan pa kushte zemër. Shqiptarët të duan me kushte. Çdo shqiptar do të femër, po të gjithë njësoj, të gjithë duan me kushte femrën e vet. Në Shqipëri ashtu është. Të gjithë duan me kushte femrën e vet. Ti ke shumë familje, nuk ka lindur fëmijë, ka ndarë gruan. Po. E kupton? Ti ke shumë familje, nuk i ka pëlqyer femrën e vet pas një viti dy vjetëve, nuk është ndjerë plotësuar e ka ndarë gruan. Po nuk është ka bërë. Nisën ndarë gruan, po edhe fëmijët e vuajnë. Ka shumë, nuk jam dakord. Unë them, në general, unë them se si është një gjë që e ndjej si grua, duhet ta duash atë tjetrin. Duhet ta duash pak, dashuria nuk duhet të ketë kushte. Femrat të gjithë pashu dashuroj. Dashuria nuk ekziston. Dashuria ekziston vetëm në një lloj forme. Dashuria e nënës ndaj fëmijës. Ajo është ekstrem, ajo është ekstrem. Ajo është pa kushte. Ajo është pa kushte, vetëm dashuria pa kushte ajo. Pastaj fillon bashkëtesa, do rriten fëmijët, do bëhen fëmijët, e kupton? Zbehet ajo nuanca, zbehet ti kur je re, kur je dashuruar mezi preta puthës ta përqafosh, pastaj kalojnë vitet, marrëdhënia, dhe marrëdhënia seksuale sa vjen dhe edhe zbehet, e kupton nuk e ke më aktive, lë se shqiptarët janë të kënaqur me veten e vet që ne shqiptarët jemi popull i nxehtë dhe jemi popull kështu. Asi nuk mendoj era të fin. Ndoshta edhe eksperjenca kam shumë vite me burin tim, që fëmijë kemi bashk. Dhe unë e dua çdo ditë. Tani kemi 5 gishta dhe të pesta nuk janë njësoj. 1 2 3 4 5. Jo, jo me dashni të çunit tim, me dashni çunit tim asgjë. Asgjë, nuk e gjej. Nuk e gjej ato unë jam bëtoj me inën tani se unë jam bërse i që njerë bëhem një gëndim njerë. Së jam nejse. Kjo që thot Ina dhe e kam seriosisht të gjitha një për te humorit në Shqipëri, më thënë është qëndron shumë. Ti ndoshta ke shumë vite që ke ikur, se themi gjithmonë këtë, po jo për të etiketuar, për të thënë, po realisht ashtu është mirë ajo. Se njeriu duhet të mëkenë edhe open mind, duhet të është ndryshe këtu, mos shikoj mentalitetin këtu, po mentaliteti në Shqipëri është akoma gjysmë i kalbur, për fat keq, më fal që e them kaq ashpër se jemi dhe për emision dashurie, po akoma është i kalbur, sidomos mashkulli kundrejt femrës. Është dashuria shumë e kushtozuar si thotë Tina. Më thënë duhet të kesh shumë ti, duhet të plotësosh shumë gjëra, duhet të jesh edhe vjerën ta trajtosh shumë mirë. Kunata duhet të trajtohet shumë mirë. Ke parasysh po qoftë se nuk i bën këto. Ke mbledhje familje pastaj. Po, ke këshillin familjar. Do të shaloj kam kaluar sepse jam kënd shumë lart. Ti ke pas jetën e lumtur sepse ke jetuar vetëm me bashortin tënd dhe me fëmijën tënd. Jetë edhe një rol të huaj. Dhe nuk e pas. Okej, ka sfida, po nuk kurse ke pasur ndikime. Nuk ka frustruar njëri që thotë që nusja të çosh, ti thotë që nusja jote këtë, nusja jote atë. Ti je femër e lirë, je femër e pavarur, je femër independente, punon vetë për veten tënde.
nxirë të ardhurat e tua vetë, e keni rritur atë fëmijën të dy bashkë? Ja, po jo, se dhe këtu rundo, se dhe filmin me Jennifer Lopez, dhe ke parë filmin që gjithsej ka bërë Vjera, që më duk si tipike histori shqiptare. Tipike? Që të bëdhe sa e obsesionuar ishte nëna pas... Ina po, se ti e ke djali, se me që këllë... Më të rrëna, të duja ju rrëna. Ne keni djali, po. Që keni cunat. Jetë që ka Vjera, jetë që ke gojitë... Fare, se të djali me ka shoqin e vetë, ma nuk më duket fare që shoqin martuar, më duket rrëna koma të dy shoke shoqin për njeri tjetrin, nuk përzihem fare, i dua fort të dy, janë të dy shumë të bukur, vetëm kur i shikoj kënaqem. Po se ke djali, asë një moment, asë një moment, kur të betonë kur. Nuk ekziston xhelozia brenda meje. Dikushit ajo do duhet të kënaqem kur e shoh. Kënaqesh kur shoh. Se më duket se do bëjmë xheloze nëse kur provoj. Absolutisht ashtu do duket. Më duket tani nga që është ashtu, është pak e vështirë kur fillon dhe rriten fëmijët dhe ke atë fillon me distanca pak se duan edhe ta privatësinë e tyre dhe ndihesh pak si shumë është shumë vështirë si nën. Janë të rritur këtej dhe kanë tjetër mentalitet. Kupton dhe ndryshon ajo komplet koncepti. Po mira, mendoni që duhet jetë fëmija i pavarur, ta mësosh djalin të pavarur, se nëse ti më mëson siç jemi ne nënat shqiptare që mundësisht edhe këpucët deri në sa vjen. Jo, ta lajë ka mësuar. Ti u lidhin. Në Shqipëri, në Shqipëri fëmijët kështu i bëjnë. Tash ja bëjmë fije çik në jetën me atë. Edhe në Shqipëri nuk i do më jeta deri në 20 vjeç se ka ndryshuar mentaliteti, ka ndryshuar gjëra. Ai mendon që nëse do të thonë gjithë për kujdes që ti jep, ta mendosh që nuse ndoshta kur të ndryshon njerëzit, ndryshon njerëzit, mas pse i bën diçka më shumë fëmijës, unë nuk mendoj që mund t'i bësh diçka harmful, si që themi ne në Angli. Është diçka që ti e respekt fëmijën tënë dhe nesër, ti e mëson se si bëhet gjëra dhe mënyra më mirë për ta mësuar çunin ose vajzën është ta respektosh partnerin. Ta respektosh se nëse ti thua çunit që ajo është shumë e ul, si më thënë autoritetin, jep kritika. Unë qënë në time mësoj që ta duan me një shpirt. E ta respektojnë me një shpirt. Sepse, atëherë ka shpirt. Qa dhe ti them tani, sepse ka ndodhër diçka nuk duhet të duaj? Duhet të duaj sa për dhe me shpirt. Përvec se nëna duhet i dukojnë quna, djemë të tyre që ta respektojnë partnerin, apo partnerin e tyre, se sot imi një botë lirë, duhet edhe vajzat të edukojnë që ti trajtojnë mirë partnerët e tyre. Se tani qëra të ja reciproke dhe nuk kërse ka pak rasteve dhe vajza që nuk është se sillen edhe shumë mirë. E kupton, vetëm gjithmonë nuk e di. Duket sikur stigmatizojnë vetëm djemt, sikur vetëm burrat e kanë fajin, po jo gjithmonë, jo gjithmonë. Absolutisht. Ja, është ne që jemi që duam edhe të drejtat tona dhe flasim shumë për të drejtat e grave, nuk asnjëherë nuk mund të mendojmë që është vetëm një an. Por shumë herë Mirela mua më kritikojnë edhe në emisionin që ne sillim dhe pse e përkrajmë shumë femrën, pse e mbrojmë shumë femrën në shumë biseda. Ne nuk është se themi në gjithë botën është absolute kjo që ne diskutojmë, se asgjë është absolute, gjitha janë relative. Por neve kemi një detyrë më tepër për të ngritur pak zërin për gruan shqiptare, se ne flasim, ne kemi një emision shqiptar në fund-fundit dhe ne duhet të flasim pak duke ditur se në çfarë rrethana është gruaja shqiptare. Dhe shumë cekët ndonjëherë thonë që pse gruaja në Shqipëri është emancipuar, jo e gjitha, se në gjithë qytetit mund të jetë qytete kryesore, por ne flasim për gjithë. Se mos harojmë gjithë shoqërinë, për gjithë pjesën e shoqërisë dhe për atë pjesën që ndoshta është pak nën shtresën e mesme. Kështu që për këtë arsye ishte një sqarim këtu më tepër. Sepse problemi, unë mendoj që problemi tek shqiptarët është ajo që edhe pse nuk funksionon një martesë, nuk femra nuk është e lirë. Nëse dikush nuk e do dikë, lëre të ikë. Nuk është e lirë, nuk është aq e lehtë lëre të ikë, sepse ti ke investuar për atë martesë, ke investuar që të krijosh atë familje, për atë marrëdhënie, ke investuar veten tënde, ke dhënë fëmijë asaj, ke investuar kohën tënde dhe nuk mund t'i thuash një femre kaq kollaj ti mund të shkosh tani se un kam dikë tjetër. Është shumë e vështirë. Jo, unë them që kur marrëdhënia nuk punon, është gjë i bie sikur los në as në mëng. E kupton? Është këtu duhet të përdoret ajo aftësia e burrit që nëse se shikoj që të mbaroj dashuria është gjë më normale në botë. Se nuk zgjat për jetë dashuria, jo. Edhe ata çifte që janë bashkë dhe që duhen, pastaj nuk i lidh më i pasioni i fillimit siç është në fillim. Pastaj ti bëhesh pjesëtar i shtëpisë, ndan hallet, ndan jetesën e përditshme. E kupton, bëhesh dhe si shok më tepër.
Më thënë, ke një marrëdhënie tjetër, ndryshon, kalon etapa marrëdhënia. Në momentin që ti nuk ke më asnjë lloj sensacioni, asnjë lloj ndjesie, nuk je i detyruar që të rish me atë grua apo me atë burr pse ke fëmijë. Kjo është gjëja më e gabuar. Unë kam parë shumë pra, edhe në Shqipëri. Po në Shqipëri kanë shumë të vështirë. Po kanë të vështirë sepse nuk kanë ku të shkojnë, nuk kanë ku të bëjnë. Mentaliteti pra si kategorizohet? Si kategorizohet? Po jo mëse të shkojnë në ja, sa ekonomia, ku do vënë? Ku do vënë? Sa martesa kanë përfunduar në vrasje sepse nuk e kanë pranuar. Jo se ka grua në Shqipëri, sa martohet, lë karrierën, lë shkollën, lë punën, dhe mbyllet gjëra, dhe rrit fëmijët, mban vjerën, mban verin, mban fëmijën, mban shoqërinë, mban njerëzit të gjitha, e lë jetën e saj, dhe burri pas 20 vjetësh i thotë unë nuk të dua më se dashuroj dikë tjetër, dhe ku do shkojë kjo grua që i ka lënë të gjitha? Ku do shkojë? Pa ekonomi, pa profesion, se i ka lënë të gjitha në mes. Po se ka ekonomi dhe profesion, a thotë okay, ka sa e dua më pas. Nuk i ndjen fare ato probleme sepse ti nuk mund të jesh i dashuruar gjithë jetën. Edhe prapë. Pastaj çfarë shën Valentinit kur ti 365 ditë vitit ti e rre gruan tënde, e fyen, e sundon, e përçan, e përçmon sy të fëmijëve. Çfarë shën Valentinit do festosh ti? Për çfarë do festosh ti? Ka fare hipokrizi. Nuk po duket fare, kupton? Madje mos e them që dhe gratë emancipuara në Shqipëri që kanë profesion, në momentin që ndahen, kalojnë edhe ato në një rrugë të errët se paraqyqohen, shikojnë, aty shikohesh e divorcuar, shikohesh sikur ke një biografi, sikur je me një. Akoma, jo, akoma problem se ta ka parë një për një ofë. E kam, akoma po jo, se kanë më tani të tëra, dhe ato që janë, dhe ato që rrinë për hatër të fëmijëve martuar dhe kanë lidhje tjetër paralele, ajo është gjëja më e shëmtuar. Është më respektuar një grua që e ndan marrëdhënien e vet, me ish peshortin e vet, shikon jetën e vet, është më e nderuar se sa. Megjithatë unë them që akoma ndihet pa kjo ajri, sidomos në përqytet akoma ndihet pa, në përqytet që është divorcuar direkt merr një është një proces krejt normal në fundit, nuk duat jetoj më me një njerëz dhe është drejtë. Përderisa është martesa, është divorci. Përderisa është lindja, është vdekja. Është ligjit dhe kundra ligjit. Po, edhe le ti urojmë që janë dita dashurisë. Të duan sa më shumë. Të japin sa më shumë dashuri. Dashuroni sa më shumë dashuroni. Dashuroni se dashuria është e bukur. Të prekum pak edhe ato qytetet e bukura ku kishit dashur ta kaloni Shën Valentinin. Edhe pse e di që nuk sidomos Daisy thot nuk më pëlqen fare ta postoj këtë ditë. Po jo, ta një udhim romantik, absolutisht. Udhim romantik të gjithë duan. Ku kishe dashur të shkosh? Po, mos them Paris se është klishe dhe ke parasysh është gjithmonë ajo, po për mendimin tim vendi nuk ka shumë rëndësi. Sa të jem me partnerin tim, edhe në momentin që jam, po flasim në gjithë momentale që jam, do doja të mos isha me fëmijët e mi, do doja të isha vetëm me partnerin tim, një vend më s'më intereson shumë, se kemi parë gjitha që nga baraka deri tek këto luksozet. Nuk më intereson ku, si dhe qysh, po do doja vetëm të kaloja kohë me atë. Në një vend vetëm që t'isha e relaksuar, mos kisha të gatuaja për bebat e mi, të mos merresha atë me punë të përditshme, ke pasur me atë vrullin e përditshëm. Thjesht largohesha nga rutina ime. Të do doja. Ku do shkosh në Shqipëri? Tani zgjidhë një vend të bukur. Në Shqipëri, në Shqipëri. Nuk e di, në Shqipëri. Korça është serenata me. Atë ta kisha aty ta paguash dikë që të vinte të këndonte dha serenatën. Po atë ditë ide sa e bukur është për të kaluar dashurinë. E di, dua shumë më bukur. Se është dhe realiste. Se kam edhe shprehje të dua më qenë këna Flora. Te gjer pa kështu. Atë shpirt nga mbrapa e kanë me. Ajo është e drejtë, po vite ke se dihem me që kalojmë nga një temë në një temë, po më shihemi të relaksuar aso dhe mund të flasim. Më flisja me dikë me një person që njoh dhe është nga Tropoja, po linduritur në Tiranë. Dhe tha, më bë vështirë shumë, jeni shumë mi ju vlonjat, po sa të vrazh, sa të në një në e majnë të theksin e rëndë që kemi në të shkretët, në e majnë për vrashti, nuk është vrashti, është aksenti i tjë, është aksenti të theksin. Ne kemi pranuar, po është dhe me atyre që se pranuar. Po, djeva shumë kejtë, nga që unë e kam akon, atë theksin e kam pak të prorë, dhe tja shpigoja unë ati tani që nuk është ashtu si s'duke. Kur mësohesh, duke shumë i bukur, për shamu mua më duke shumë i bukur, se kemi vite që një fëmi, hashë. Po që një udhim romantik shumë bukur mund të kaloj në realisht në Vlorë, ka hotele shumë bukura në Zdetit, është llogaraja që unë kur kam qenë e vogël që ishim çik në fshetësi që donim të kalonim gjë isha me shoqërinë në udhim, shkojmë në llogaras se donim destinacione të afërta, se s'mund të iknim shumë larg se ishin ato që s'largoheshim dot sot. Dhe llogaraja në atë periudhë vitit është jashtëzakonisht shumë e bukur, se bie borë kryesisht ato hotelet e drurit që janë ato shtëpiat e drurit aty është shumë bukur. Parku i llogaras është shumë bukur. Dhe zjarr nga brenda. Në Shqipëri të shkoja Shkodër pra, të në ato muzikën serenata ku ka dëshime shumë fantastike, por
Një vend që më pëlqen të shkoj për Shën Valentin është Zvicra. Mm-hmm. Në malet e Zvicrës me borë me ato vaskat e nxehta aty, do të thënë aty dhe përballon dot. Aty më pëlqen të shkoj pra. Ndoshta vitin që vjen, po jo si mjet nuk shkova këtë vit. Po patjetër. Këto pra janë shumë e bukura për të vizituar, por nuk do të them që nuk do të shkoj në Shqipëri, sepse promovimi i jon nuk janë vendet të tjera, është Shqipëria, ne të diasporës duhet të vizituar. Shqipëria të shuron. Duhet të jarëgjën gjithë lekët në Shqipëri, që Shqipëria të marrin edhe Kosova të marrin vetën. Të jashkru dhe në aeroport, kur vim për Shën Valentinin, Shqipëria të shuron. Shkoni në Shqipëri, të ka destinacionin të shuris. Tani në të dyja që jemi firë Vlor, do tani do bëjët e aeroporti Vlorës, do vemi shumë shpesh, do vemi dyja. Vlorë, por edhe Korsha ka të bukurinë vet. Korsha është shumë i bukur dhe realisht do pak. Korsha është Shkodra, mendoj që. Fieri është shumë i bukur dhe Fieri do pak më tepër promovim si. Unë mendoj që për Shën Valentin Shkodra dhe Korsha zënë vendin e parë, më vjen shumë keq. Ashtu mendon ti Mirela, po ne mendojmë ndryshe, kemi nga Shkodra dhe Vlora. E kemi mendim gri ndryshe. Ti urojmë pra gjithë shqiptarëve. Dashuroni. Dashuroni sa më shumë, duani sa më shumë dhe respektoni sa më shumë. Se respekti mendon që është më fort se dashuria. Mirupafshim. Mirupafshim. Takohemi përsëri bashk në prezantimin e një tjetër projekti nga Orion Construction. River Residence, era e re e stilit urban. Arkitektura moderne, hapësirat e gjelbra, distanca nga rrugët kryesore dhe statusi i rezidencës janë element që bëjnë diferencën. River Residence ofron ekspozim maksimal, teknologjia avancuar, zonat të gjelbra dhe mjedise rekreative, infrastrukture plot rrugore edhe me ndriçim, mundësi parkimi me 2 kate në tokë, aksesi me njëhershëm në bulevard dhe në oborin e brendshëm të rezidencës. Ndodhet në një nga zonat kryesore të kryeqytetit, buz bulevardit Migjeni dhe bulevardit Jeanne d'Arc, ka akses të menjëhershëm në unazën e madhe dhe të vogël të qytetit. Kjo zonë ka një potencial të jashtëzakonshëm zhvillimi. River Residence, era e re e stilit urban.